Hajde këtu. Hajde dalim. Fol, fol. A mund të thuash pse e grisë kartelën? Gënjen. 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 A mund të thuash pse e grisë kartelën? A mund të thuash pse e grisë kartelën? Ha. Artistët janë përplasur me njëri tjetrin në sheshin pranë teatrit kombëtar. Aktori Laert Vasili ka publikuar një video ku akuzon grupin Aleancës për mbrojtjen e teatrit se e kanë sulmuar, si dhe bën përgjegjës për këtë regjisorin Robert Budina. Nga ana tjetër dëgjohet në video pyetja se pse aktori Vasili ka grisur posterin. Berti, të kam dikmuar, Berti. Sharja mund. Ti do motrën mua. Ti. Ti do Laert Vasili shkruan në Facebook se Aleanca e Rehatit, këta uzurpator të pronës publike, në këto çaste pasi më dhunuan fizikisht me në krye zotin Robert Budina, i cili më futi thonjë në gryk dhe duke më sharë me libër shtëpie, u përpoqën të bëjnë lajm për të dalë nga anonimati jashtë ligjshmërisë. Një tur pe faqe e zezë që ndodh në mes të kryeqytetit, nga njerëz të dhunshëm që duan të kthejnë 97-ën në art. Dhuna dhe çdo formë tjetër jashtë ligjshme do të përballet me drejtësinë. Haram ato 10 milion që njerëzit e mi ju kanë sponsorizuar për filma tuaj, zoti Budina. Buk shkall. Nuk ta kam borç të që po më bëjnë. Pas sherit, Vasili postoi edhe një foto që tregon shenjat e dhunës në fyt dhe ku po merë kurimin në spital.